Do të shtonja këtu me këtë rast sakrificën që ka bëri me shoqe duke qenë pranëmeje në disa filma. Që nga filmi Kapedani, për shembull, ku marrin pjesë edhe dy djemë të mi të vegjël fare, atje ku Ana Kulloren që takojnë me Beqën, po, Artidi dhe Alkani, edhe më pas më besa i me Briseida. Në atë rast, edhe sidomos tek filmi Gunat Mitela, ku në shesh të flamurit ishin mbi 2000 figurant të armatosur, të veshur, edhe që duhet gjironim shumë shpejt, sepse koha nuk të premtonte, për shembull, po të binte dielli, nuk mund të gjironje më. Atëherë Nadi, në mes të sheshit të flamurit, vinte me termosin me kafe. I jepte aktorëve, mua më cilte në qikuj, apo në një ushqim, se s'kishte ndërprerje atje. Atje do të hanje dy çapa bukë, për shembull, gjatë kohës. Do vazhdoje punën. Kur ndroheshin planet apo kur do të ftuheshin, do të ftoheshin dritat e ato projektorët e mëdhenj. Kështu që Nadi ishte pjesë e filmit. Ka shumë për të thënë, ka shumë për të thënë, po. Nuk besoj që koha të premtoj këtu për të treguar sakrificën e saj. Zonja Nadi, me siguri kjo për ty ka qenë një pjesë e bukur e jetës, megjithse profesori e quan sakrificë, ti nuk e ke ndjerë si të tillë, kam përshtypjen. Gjatë një jete me mjeshtrin në krah. Është, nuk është vetëm një bashkëshort, po ishte një shok shumë i mirë për mua gjithë jetën. Ne kemi ndjekur njëri tjetrin kudo, në të çdo pjesë të jetës tonë, në të mira, në halle, në vështërsi, në të gjitha, në mundje, në smundje, në të gjitha. Dhe sidomos këto vitet e fundit, kur unë kam kaluar dy çaste shumë të vështira të jetës time. Unë para 5 vitesh jam operuar në Itali dhe qose jam sot, ajo që jam, jam në sajtë të imbiri Artidit, sakrificës të madhe që ka bërë ai fëmijë për mua që dhe vetë italianët habiteshin edhe të tim shoqe.